se ne jemi kontakt me gjithë botën. Po atëherë le ta hapim më vesh se kush është. Po hapë pra. Alo, hapë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Wow, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjesi. Po ju telefonoj ju nga zyrat e Vastur. Shumë mirë bërë. Për një rikujtesë të vogël për bisedën që kemi pasur së bashku të hënën. Okej. Okay. Ju kemi thënë që kemi oferta për muajnë qëshor. Po pra, në ka thënë pra. Ato oferta po vazhdojnë edhe sot dhe duhet të rikujtoj se ato shumë shpejt do mbarojnë, kështu që i ftoj të gjithë që të rezervojnë për ofertat e muajt qëshor. Kemi super çmime, super oferta, duke filluar nga 399 euro, si resort e si Antalias resort. Kemi area resort duke filluar nga 635 euro për person. Rio La Vitas gjithashtu ka super ofert duke filluar nga 525 euro për person dhe shumë ofertat e tjera për të gjitha hotelet tona. Fantastike. Wow, wow. Dhe të gjithë mund të aksesojnë krejtësisht rezervimet e tyre. Mjafton të telefonojnë në 069 70 13 13 1, të klikojnë në vas.al apo të paraqiten në çdo agjenci vas member. Sot është dita fundit Behorta për të marrë, për të përfituar nga oferta? Po, patjetër sot duhet të nxitojnë, të rezervojnë të gjithë. Atëherë nxitoni, nxitoni, nxitoni të gjithë. Behorta e dashur, të falenderojmë shumë. Shumë faleminderit. Që na morët, na kujtosh për këto gjërat, na marrësh për herë për këto oferta, me këto çmime. Patjetër, faleminderit ju. Faleminderit ju. Ditë mbarë. Për të gjithë ju të tjerët që nuk i keni bërë ende planet për pushimet tuaja, tani është momenti i duhur që të telefononi më një herë dhe të përfitoni nga ofertat më të mira në Vast Tour Operator. Nxitoni, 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 ne vazhdojmë udhëtimin. Destinacioni i ditës është Mallorca, ju vazhdoni të jeni në shoqërinë e Matias, të Marselit, të Inës dhe të kullës tonë vërtit.